Pas kënë kanë valit gjatë të historisë, vajtoni Ismail Marines, një ndërgjyshë gjatë zakonisht malë ka dhe shtetë i shqiptarë. Sigurisht nga një prokurorë i pavet dishet, i cili blokoj për një vitë rrisë pasaportë e Ismail Marines, përvajon endet si të futboli me qëllit e kratësisë. Jo, e shëdërësët, e shëdërët nesë. Ashtë këllësisht e patanushke, jemi si familje. Këllësisht, këllësisht e ndinjohën. Kam komuniku, sërë, kam komuniku para 3 vitës. Sa të kam, vaj në banë që qëndrarë shumë i forë, faktikisht, po a përmenimin të në ndërë, sa është një nëndim i imi, basnus, botërë, pa hetë e parë, për të ndohet që një përsëm të estadohet politikik, tërse estadinë dhe një stet bëhet kur që i bojë gjenocid ose që i vëa. Shka ka vëa Ismail Marina? Apo sepse injektoj në njëra shqiptar në ndjenin e patriotizmi dhe nacionalizmi të pasër. Në të thire, e një herë që ojnë shqiptare dhe gjithë një stantër e shtetërore, e në bojnë përshqyshin, sa se është bojnë.